U tha se u ndan dhe Gjensila u largua nga shtëpia. Beskallaku thyen heshtjen. Që nga viti i kaluar është përfolur gjatë në media për një krisje në martesën e çiftit të njohur Beskallakut dhe Gjensila Myrtezajt. Aso kohë thuaj se burime pranë çiftit kishin bërë me dije se dyshja po kalonte një krizë të fortë dhe kishte gjasa që krishtlindjet dhe nata e ndërrimit të viteve t'i gjente larg njëri tjetrit. Kjo për faktin se pas mos marveshjeve, Gjensila flitej se ishte larguar nga shtëpia, bashkë me vajzën e tyre. Burime pranë produksionit, zemër Luana, ku Besi ishte një nga kapitenët, dëshmuan se aktori humorit po përjeton dramën e jetës. Dëshmitar okular treguan se në ato ditë fesash ai po shihej në gjendje të rënduar emocionale, ajsa është pari për lotur duke hasur vështirësi në përqëndrim dhe performancë gjatë xhirimeve të programit. Ka qenë Besi ai që ka folur vetë sot rreth këtyre fjalëve që qarkulluan një vit më parë gjatë një interviste. Ndër të tjera, Besi u shpre se ne si shoqëri kemi të keqe xhelozin për të parë dikë të ecë në jetë, si dhe të besuarit gënjeshtrën si të vërtetë dhe anasjelltas.